Sa po me erdi në kore rekord një pako nga Erd Parfum online brenda një ore me erdi të dere shpis. Po për ju që doni t'i provoni fizikisht ndodhet në QTU dhe në Emerald, qendrën Emerald. Kështu që kush të doj ose të porosisi online ose fizikisht në QTU, që dini gjithë ku është, në qendra Emerald. Respekte dhe një përshëndes me Erd Parfum.